Faleminderit i dashur Gazo që më përmende më në fund. Kënaqësi të përballem këtu me ty, se ta thosh, ta thashë atje tek deti i Fierit, po nuk më besove o xhan, nuk më besove. Ti Gazo erdhe në Fier këtu këtu më shih këtej këtej, shiko, shiko, shiko në sy. Po, shiko Yllo. Ti erdhe në Fier vetëm për të pirë xhini o yll bote. Atje në 2 të natës e për të shkëlqyer sytë xixa. Xixa, gjithashtu për edhe për të ngrënë qoftet e lokali i lagjes. Për këtë erdhe ti, sepse ty nuk pati fierak të hapte derën nga Lushnja, nga Divjaka, nga Roskoveci e nga Patosi. U kalove gjyshërve atje në Patos edhe nuk i ndinjuan të të shihnin fare. Në Roskovec, ça të bëri Roskoveci i dashur Gazo kur dole në pazar? Ike më përpara se sa të vije. Ti ylli i Fierit, për këto do të mbahesh mend në Fier. Kanë kaluar kaq muaj nga zgjedhjet, pse s'ke shkuar atje tek ata pak demokratë që i dhanë ato vota për Gentin? Këtu duhet të ishte Genti me Zana Numanin, e jo ti ylli i Fierit. Po ti duhet ma dish mua për faleminderit që doktori nuk të hoqi nga ai vendi vetëm për mos më bërë mua qejfin. Kështu, kështu yll, rri se tek fjalimi do të kujtoj një shprehje të bukur që ja ke thënë babit të Zenit. Do ta them, do ta them yll, do ta them. Po po, ma ka mësuar ata që pije ti xhini, ata që pije ti xhini, ajo është kategoria jote, se unë nuk i njoh. Kategoria jote, o yll. Po ti je një njeri që vetëm për t'u përdredhur erdhe në Fier me atë trupin tënd si përtek domatesh. Kaq kisha unë, do të përball. Faleminderit, zonja.